Angela Merkel vizitë në Shqipëri. Pasi fjalë që kjo është e bre. Po këto kisha bo nonën e Kosovës, e kisha bo, kjo është nona e Kosovës. Vetë që kjo po na për Kosovës. Ba, alo dhe? Gjuje, gjuje, qeno, ki me lypti që tha. Se ish në sko? Ish në sko, tash që shko ish në përplasja, ha? E, mëre majmon. E, po, vetë më të ndërë, me he, po. Ba, për qa më ke bli? Po dhe libra ti kum ble, për mi majtë ndërë, për s'mi kap kur, të kanë myk. Sa atje krejt i ke ndreq, nomin e bome. Ke sot në lidhje të prindërve. Lidhje? Që kemi në lidhje atje? Nuk kesh me mledh? Mos u gjithë fare këtu. Po kesh mbledhje, u mbledh unë aty me kqyr, kush po mësone, kush po mësone. Hërët nga boj kujdestari jot. Tha vart nisha i ko krejt. Nuk është e vërtet, muzikun e babë e kam peshe. Nime. E mirë po të, ke krejt ata nisha ty po të kënohet majmun. Kqyre edhe klipin banel, që pse aty? Marrëve do të me thonë. Ke kushtet i ki. Në gjeografi të, në histori të, në matematik, në vizatim, katastrofë, në bile qëto lëndi në konë, gjithë më të mirë që do lëmi në konë. Që, senet elementare me e kujdestari, tha nuk i din dhe senet që i të fëmija që i din. Cila? Kush është kryeqyteti i Shqipërisë, bre? E di babë, Durrësi. E qatë matematik, bro. Tha, ke, me plus nuk i din, 3 edhe 4 sa bojnë 3. 12. E pse bro, pse o mut kur i din, pse nuk dele me që kishte në me e kallzu aty? E këtu pi dek, e? Atje po kam emocione. Po vjen more. Po vjen more, nuk duhet me të more, kur din që u fal, kallxo, zdrit me fytyrën. Lirë hamam telefonin. Quhet me vadit borsin, 40 gradë Celsius, shkron zoti e moni. Babë se shiu ka bjen si gjim. A në qka që po bje shi si gjim? Tri qatre, merë një në qatre, del vadit. Ani babë. Ke shqiptari mi një e gjona tharë, kur ti thush me punue, jo se një, po bje shi, s'po i vaditi. Merë qatre. Qa ki më e qa po për te? Kush po për te? Mirë, mirë. Nuk po për tas. Veç për të unë që po për te. Mere, unë e kam fajet tash. Zotë thojnë, mbrojtja ma mirë sulmi. Ku hamomi kje që gjatë sahat që e shkue? Kjo është pe teatri Glove. Te kush? Pe teatri Glove te? Nuk i thënë mjekut grave pediatër, pa është otorino laringolog. Ani të qasë njëjtën ata. Edhe, ej, një kërë kokra mi ka qitë. Qare, një kërë kokra. Ani dhe kokra të e kjerri kua. Qa të nga bërë, la? Në zbajnë gore? Dhe i pin kokra të dhe shka u bonomi. Po bone tha shumë keqi. Po që ka thonë shumë keq s'ko lidhe dhe qërë është që je keq. Hajde, me detaj. Ej, edhe plus kësaj, ma bone tha 10 ditë ta keme shku në qenë. Gjithë që ish pa tjetër. 10 ditë më qinë det. Po valla më kënos më rrezit tha, do të me shku në qenë. A s'po bëj nga në tjetër me për shumë veni poja, dikun a vish në Dhe, qenë. vesh në qenë, nuk ja prishë doktorët, vesh në qenë tha. Shumë ty për të që prishë ti. Po, po të që më tha tjetër, ma bone tha 10 ditë ta keme shku tha në rëgër. Në rrugë? Po, në rëgër tha 10 ditë. Aty në marë, në e postër, më këtaqë. 10 ditë. 10 ditë tha, i parit më shni. I pari i valo e ti. Edhe 5 ditë ma bone në bojë me shku. Gjithë qysh. Gjithë që ish pa tjetër. Oh, ja, di ty me pas ka unë bashkë. E te njëri a pumë ku pumë për fillim një me? Për fillim, po të qaj të një doktor tjetër se ky lidhje s'paska. E me po më thonë edhe ai doktori që ishte njëjtë, si ky? E, me po me thonë edhe ai tjetër që ashtu, jo qaj. Po zoti na e, Allah jap na qenë. Jo qaj me lohe edhe ty o doktori. E ku po na qenë? Jo qaj në rratë soms. Ku po na qenë? Në rratë soms edhe ty edhe doktorin. Qëtu ma këmi ku, e të me bojë, mos më shti hava ty. E mëre mu e ti e thirë gjithë që shti e kom, peqit moj men, kur s'më knoti, hiq kur? E me. Me kanë konën e muët, më të më këshe hongër ti muë qysh pa thuë. A, taj mos më shti hava, bëj bëj.